إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. O Zotimin ty të konë falenderimit, falenderojme, falenderimet më të sinqerta dhe më të plota, ashtu si që meriton më dështia jo dhe të falenderojme. O Zotimin ty të lutemi në falen dhe në mëshiro, sepse dhe në falenderimin kundrete e jemi të mangët, kemi nevoj shumë për ndimën dhe suportin të ndynor. O Zotimin ty të lutemi, nëse nuk në ndimon të neve, jemi të shkatuar dhe jemi të humbur në këtë jetë dhe jetën tjetër, prandaj të lutemi, o dëgjues, o shikues, në mëshiro, në fut në mëshirën tënde dhe në mirësin tënde, në përfshi ti je i plot fuqishmi për gjithë shka. Ti je durues i begative, prandaj ty të lutemi, o Zot, në o dhe Zot, gjithmonë më shumë në rrugën e drejt, nuk ka dyshim atë që ti o dhe Zot, dhe kush mund të devijoj. A i cili zjodhi humbjen dhe devijimin, e jetoj në këtë rrug të devijuar dhe të humbur, e kush është a i cili mund të orientoj në rrugën e drejt përveç teje, ti e Zoti udhëzimit dhe orientimin. Pra ndaj dëshmojmë me bindjet plot dhe pa kurfar dyshimi se nuk ka Zot që me drejt meritoj adhurimin përveç teje, o Allah, Zoti i gjësisë i vetëm në atributet e tua, i vetëm emrat e cilësit, i vetëm krijimin dhe veprat e tua. Dëshmojmë se i dashur i ymir Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar Allahu xhalla xhelaluhu, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzinë. O Zot, dërgoi atij salavatet dhe selamet tona, atij familjes ti, atyre shokëve dhe atyre njerëzve të ndritur të cilët dhanë jetën edhe të cilët dhanë gjithçka vetëm që të ngrihet feja e Zotit dhe të ecë e vërteta përpara. O Zot, ju ndy të lutemi, siç na ke mbledhë në këtë xhami dhe në këtë shtëpi për shtëpiave tua, na mbledhësh gjithve bashkë vetëm për mirë këtë jetë dhe gjithashtu na bashkosh në xhenetet e begata, ti je i plot fuqishëm, ti je dhuruesi dhe falësi i begative. Të nderuar vëllezër musliman dhe shumë të nderuara motra muslimane, mirësit dhe begatit e Allahu xhalla xhelaluhu kundrejt nesh nuk numërohen, wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. A nëse do të mundohemi që të gjeni sa është numri i begative dhe i mirësive të Allahu xhalla xhelaluhu, që i ka dhënë gjithë secilit prej jush, gjithçka neve kemi prej Allahut nga fillimi i jetës tonë, ai na e fal jetën dhe gjithçka që neve kemi të bukur në jetën, ai ka zbukuruar me të jetën e kemi vetëm prej Mallit Zot. Nisa dhe numrojë dhe të gjesh që për çdo ditë neve kemi me mira e me miliona begati cilat i përjetojmë. E nëse do të mundohesh ti numrosh, kur nuk do të arrish fundin, pra se sa janë mirësitë dhe begatit e Allahut. E një prej begative dhe prej mirësive që na fali i madhi Zot është edhe kjo që neve po bëjmë këtë moment, është mirësia e të folur, është mirësia e sqarimit, thotë Zoti Kur'anin famlar.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله جل جلاله është mëshiruesi, është ai i cili mëshira e tij mbuloi gjithçka, është ai i cili krijoi njeriu nga hiçi, është ai i cili mësoi njeriu që të flasë ose që të shkruaj dhe i mësoi njeriu begatin, i falë begatin, që të sqaroj nëpërmjet komunikimit me njerëzit dhe nëpërmjet të folurit. Allahu جل جلاله betohet në mirësinë e të folurit në Kur'an dhe thot fa rabbis samaa'i wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Pasha Zotin e qiellit dhe tokës betohet për vetveten e tij. Është vërtet dhe është realitet ajo që ju thot Allahu جل جلاله dhe ajo që ju përcillet juve nëpërmjet shpalljes zyrore. Qoh për këtë fe, qoh për të madhin Zot, qoh për profetin, qoh për botën tjetër, ashtu sikur se juve flisni, siç juve flisni, siç juve dëgjoni njëri tjetrin, pra me të folur, përcillet komunikimi edhe zëri edhe ju kuptoheni me njëri tjetrin, që është realitet, pra kjo që ndodh midis jush, po ashtu është edhe realitet, ajo që ju premton Allahu جل جلاله, alam naj'al lahum 'aynayn wa lisaanan wa shafatayn وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ. Thotë Allahu جَلَّ شَانُهُ, a më zëvallë nuk e shikon njëriu që neve i falem ati i dysy. Pra ja hapëm neve fytyrën, ja hapëm fytyrën dhe i vum dysy në fytyrën e ti. E në mënyrën edhe në formën më të bukur edhe më të përsosur, të imagino si kur dysy të ishin në i pozicion tjetër në trupin e njëriu, i madhi Zotë, krijoj njeriu lekad khalep në linsana fi ahseni të buim, e krijuam njeriu, por e krijuam edhe në formën më të bukura, e krijuam formën më të përsosur, si kur ti të duesh që diçka nga këtët ka fali madhin Zot, ta marrë dhe shë ta vesh për i vend tjetër provoje, edhe do të njaj shumë shëptut, sepse Allahu Xhekeshanu e krijoj dhe përsosi krijimin e ti të njeriu. A nuk i falem neve ati i dësy, me cila thot Imam Ibn Kathiri mund të shikoj edhe mund të hulumtoj begatitë dhe mirësitë Allahu Xhelalu argumentet e të madhit Zot. Wa lisana wa shafatayn, a nuk i falem neve ati një gjuhë me cilën mund të flasë dhe mund të tregoj për mirësitë Allahut edhe komunikoj me njerëzit, edhe kjo është mirësi e madhe vetë. Gjithashtu i falem edhe dy buzë të cilat ja vum fytyrën e tij, që e zbukuron edhe më shumë fytyrën, edhe i kaq dhe kontrollu këtë begati dhe këtë mirësi të madhe. Sikur jep Allahu Xhelalu një shenjë shumë qartë se me të vërtetë folur është mirësi shumë e madhe, por sa ajo e ka mirësi mirësinë dhe vlerën nëse përdohet aty ku duhet, nëse përdoret pra në formën më të bukur dhe më dinjitoze. Thot një dietar i madh i Islamit, Zoti mëshiroft, Imam Ghazaliu, thot gjuha me të folurit është prej begative të mëdha të Allahut xhaleshanu dhe prej mrekullive mahnitse, megjithse e vogël vetveten e saj, por me peshë shumë të madhe, aq më tepër thot kur nuk ndahet besimi nga mosbesimi, vetëm se me anë të gjuhës. Nëse dikush nuk e shqipton shahadetin, pra nuk quhet besimtar, e nëse e shqipton shahadetin me zemër, por se e përcjell dhe e flet atë me gjuhë, e shqipton me gjuhë, atëherë ai hyn në rrethin e besimtarëve, pra në rrethin e kësaj feje të madhe. E çdo kush merr dije në jetën e tij, por se gjuha është ajo e cila e përcjell dijen e marr në formën e mirë ose në formën e keqe, pra e përkthen këtë dije ose në formën më të mirë ose në formën më të keqe. Prandaj edhe profeti alayhi salatu wassalam neve në shumë hadithe na ka treguar dhe na ka sugjeruar dhe na ka thënë se gjuha do është ajo e cila e shpije njeriu në zjarrin e xhenemit, Zoti na ruaj, përveç atyre që e lidhin gjuhën me frerën e fesë Allahu xhaleshanu dhe me kufi edhe me rregullat fetare. Fjalën e mirë e pranon vetë i madhi Zot. Fjalën e mirë e pranon vetë i madhi Zot. Është Allahu xhaleshanu ai i cili kënaqet pikë spari nga fjala e mirë që flet ti. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. تك الله جل جلاله ميهر نجيتت فعلا أمير فعلا أبوكر جنزيب جريو نغويا direk gjithet e ka Allahu Xhelalu e kënaqet i madhi Zot. Gjithashtu edhe punën e bukur edhe punën e mirë pranon Allahu Xhelalu.
Fjala e mirë ka fuqi mangjepse. Shumë bukur na tregon i madhi Zoti Kur'anin famlar në këtë libër hynor. Edhe na thot: "Wala tastawi al-hasanatu wa al-sayyi'ah, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu 'adawatun ka'annahu waliyyun hamim." Thot kur nuk barazohet e keqja edhe e mira. Është tjetër gjë e mira dhe tjetër gjë e keqja. Ti, thot o Muhammed, mundohu ti me pasuesit dhe me ndjekësit e tuaj. Mundohuni juve o besimtar që tek njerëzit silleni me formën më të mirë dhe të flisni fjalën e bukur dhe fjalën e ëmbël. E do të shohësh pastaj ndikimin e magjepsës, se si edhe ai i cili mund të jetë kundërshtar më i rrethë dhe më i ashpër, do të të bëhet ty si një mik i ngushtë. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin adhim. Me të vërtet, këtë gjë nuk e arrin vetëm sa ta që janë durimtarë. Se dëm durim, tjetëri mund të të flasim e të kejtë. Ti duhet ashtypësht keqen vetë vetën ta dhe se shdo kujti kalove keqen zemër. Por më i mirë është aji cili bën durim dhe të keqen e këthen me të mirë me sa ka mundësi. Dhe është aji cili pra fjallën e shëmtut edhe fjallën e ashpër dhe fjallën e vrashë. Mundohet që ta kthejmë me fjalë të ëmbël edhe fjalë të bukur edhe fjalë të butë edhe fjalë të mirë edhe fjalë të hijshme edhe të njëjtosur. Dhe gjitha pra siç ka hije një muslimani, nuk mund ta arrisë këtë tot Allahu xhaleshanu, vetëm sa ai që është durimtar, për durimtarët jepet shpërblim pa kufizi inshallah Allahu xhaleshanu. Nuk mund ta arrisë këtë gjë edhe këtë vlerë edhe këtë mirësi kaq të madhe, vetëm sa ai që ka një fat shumë të madh, illa du hadhin adhim. Një fat madhështor, këtë jetë pra është i suksesshëm, edhe në jetën tjetër do të jetë i suksesshëm me lejnë Allahu Xhellal Xhelalu. Abdullah ibn Abbasi, Zoti qoftë i kënaqur me të, thotë: Allahu ka udhëruar besimtarët të bëjnë durim në momentin e mërzisë. Gjithashtu ka urdhëruar besimtarët që të sillen me urtësi dhe me mençuri në momentin që të tjerët sillen me ignorancë ndaj tyre. Gjithashtu ka urdhëruar besimtarët që të falin në momentin që këtë trajtohen nga tjerë, sepse këto të treja, jo vetëm që fiton kënajsinë Allahu Xhellal Xhelaluhu, fiton edhe njerëzit, por largon edhe shejtanin, pra i mbyll shtiget edhe rrugët shejtanit që mos ndikojë për keq tek zemrat e njerëzve. Wa idha khatabul jahilun qalu salama. Kush janë robët e mëshiruesit? Wa ibadur rahman, robët e mëshiruesit, robët e Allahu Xhellal Xhelaluhu. Njerëzit sot janë bërë robë tepshit, janë bërë robë lekut, janë bërë robë punës, janë bërë robë të gjithë pasioneve ose gjithçka e tjetër, po puna është kush bëhet robi Allahut, kush bëhet robi mëshiruesit, të jetojë me dinjitet edhe të jetojë tamam ashtu siç duhet. Kush janë këto? Një nga cilësitë e këtyre është që wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Me dash me u bo robit keqës bohesh kur dush, po sfida është kush bëhet robit mirës edhe robi Allahut të legjeratu. E nëse do të bëhesh robi Allahut edhe robi mëshiruesit të mëshiruesa, e të përfitosh nga mëshira e ti e pa kufi, atëherë thotë në momentin që ignorantëm, pa dije, në momentin që të paburët, në momentin që njerëzit që nuk dinë as moral edhe as dinjitet, i flasin atyre me të keq pra me formën si dinë ato të flasin, falu selama, besimtarët edhe rëbë të mëshiruesit thonë paqe, paqe. Pra mesajët që dalin për tyre fëtën vetëm në paqe edhe as një herë për shërë, për konflikte dhe për luftë ose për përleshje midis njerëzë ose midis besimtarëve. Fjala ka fuqi, ashtu si që edhe toka ka fuqi në gravitetin, ashtu si që dhe trup që bije nga lartësia është e pa mundur vetëm se të përfundojnë tokë, po ashtu edhe kushdo gjohë, nëse do të flasësh me fjallën e mirë, do të afrohet të fjallën e mirë, do tjetë të kajo fjallën e ëmbër dhe të fjallën e butë, se është premtim për Allahu Xhellal Xhelaluhu, edhe është një nga sekretet që ne ka treguar edhe Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Njeriu është si toka, njeriu është si toka, e hedh farën qoftë e mirë apo e keq, ajo mbin çfarë do që të hedhësh në tokë. Nëse do të jetë si farë e mirë, atëherë do të mbi një bimë dobishme dhe bimë kënaqshme që do përfitosh prej saj me fryte të ëmbla dhe të bukura. Nëse do të hedhësh në të një farë të keqe, do të mbihen ferrat edhe drizat edhe gjithçka tjetër që është e keqe dhe dëmshme. Po kështu edhe njeriu,
nëse do të kultivoj me vetën e tij fjalën e mirë, nëse do të bëj durim me fjalën e mirë dhe do ta kufizoj veten nga fjala e keqe, atëherë do t'i bin zemër pema me frytet e bukura dhe me frytet e mira. E nëse do të flasim me fjalë të pista ose me fjalë të këqija, atëherë ato do t'i mishërohen në zemrën e tij e do t'i bëhen pjesë e moralit të tij, prandaj duhet që të largohemi nga fjala e keqe, vëllezër edhe motra muslimane. Po të shikoni fillimin e çdo sherrë, fillimin e çdo konflikti, ka shumë mundësi që të gjeni që ajo është fjala, një fjalë pa natyrë ose një fjalë e cila është e pamenduar mirë, një fjalë jo e mençur, një fjalë cinike, një fjalë jo dinjitoze, e cila ka tërheq fjalën e palës tjetër, pastaj fjala tërheq goditjen, edhe sherrri edhe kështu do të shohësh se si shejtani pra gjen shumë shtet e njerëzit pastaj mundet që edhe pritet e kush është zanapilla është fjala e keqe. Prandaj madhi Zot fali për fjalën edhe për gjuhën kërk begati kaq madhe, të cilën na fali dhe na lamanat, përdorni vetëm për mirë mos e përdorni për keq, sepse sherrri i saj mbjell shumë të keqen sipërfaqen e tokës edhe në zemrat e njerëzve. Wa kul li ibadi yaqulu allati hi ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Dhe thuaj robët ti o Muhammed, kush janë robët e Allahut xhaleshanu, ato që quhin robët vetën robët e Allahut xhaleshanu, thuaj që thon më të mirën, jo të mirën po më të mirën zgjedhin për fjalëve të tyre që ta përcjellin dhe komunikojnë me tjetrin, sepse në të vërtetë shejtani hyn edhe bën përçarje, edhe bën cyt edhe ndikon për keq midis njerëzve. E ka përmend cytin e shejtanit më një herë pas të folur pra mbas përmendjes fjalës mirë, nëse nuk do të flasë njeriu me fjalën e mirë. Imam Ahmedi tregon në hadith të vërtetë se profeti alayhi salatu wasalam tek qëndronte një ditë, i vinë dy persona, më falni, të këndronë të një ditë, thotë profeti alayhi salatu wa salam, el muslimu e khul muslim, besimtari ose muslimani është vllai i muslimanit, është vllai me plot kuptimin e fjalës, la yadhlimuhu wa la yakhdhiluhu wa la yakhdhuluhu, pra as nuk i bën padrejtësi vllajt të tij, edhe as nuk e përçmon vllajin e tij, edhe as nuk e dorëzon vllajin e tij, edhe asë nuk e shetë vajnë e ti për çdo lloj çmime dhe për çdo lloj arsye. Edhe asë nuk i bën ati pra ndo një të keqe. Thotë profeti alayhi salatu wa salam, nuk mundën dy veta që duhen për hirtë Allahu Xhaleshanu, cilët i ka bashku feja, si që nga ka bashku neve feja, qaj në të resi tjetër, tu në gjamije një njofë me shumicën për njerëzër, ose mund kemi një për para, pa jemi bëllë se për që me arë në gjami pa asi interese dhe pa asi qëllim për qëllimeve dë njës, dy veta kur duhen për hirtë Allahu Xhaleshanu, i lidhë vetëm feja dhe asgjë tjetër, nuk mund t'i ndaj asgjë për. E nëse dikush ndahet ose jep shkas që të ndahet nga vllai i tij ose të përçahet nga vllai i tij, atëherë dijeni se ai i cili jep shkasin për të përçahur është më i keqi ndërmjet dyre. Ai është më i keqi ndërmjet dyre, siç thotë profeti alayhi salatu wasalam. Provojeni juve ose mund ta keni provuar dhe sigurohuni. Mundohu edhe shihni që të jesh më i qartë me vetveten tënde. Mundohu që çop është dy persona, me njërin sillu me butësi dhe sillu me fjalën e mirë dhe me tjetrin sillu jo me butësi dhe sillu me ashpërsillse me fjalë të keqe. Edhe do të çopësh ti që në momentin e parë agimet e të dyve, që të mbushet mendja mirë për atë që thot Allahu xhaleshanu edhe për atë që na orienton profeti alayhi salatu wasalam. Duke ditë peshën e fjalës, edhe prezantimin që i jep fjala ose e folura njeriu tek tjerët, profeti alayhi salatu wassalam neve na këshilloi shumë qartë në ditën e vërtetë dhe na tha: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Ai i cili beson Allahun, beson ditën e gjykimit, ditën e fundit që do dalë përpara Allahut xhaleshanu. Atëherë pra ai që i thot vetes besimtar në Allahun edhe në botën tjetër, ose le të flasim mirë ose le të heshti, a është për neve kjo apo është për ndonjë tjetër? A i themi vetes besimtar neve tek Allahu dhe tek bota tjetër, apo çfarë i themi neve vetes? A është kjo për ato cilët besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit, apo për cilin është kjo?
ky hadith, kjo porosi profetike. Atëherë vllajin, qofse beson Allahun, qofse beson ditën që do dalësh përpara Allahut xhaleshan, ose flit mirë, ose hesht, se heshtja është shumë më e bukur nga njëherë sesa e folura e keqe. Jo nga njëherë, po gjithmonë është më e bukur. Edhe nga njëherë, qofse nuk flet fare, vallahi prezantohet shumë dinjitos edhe të ka hije edhe midis njerëzve. E kjo nuk është o vlezër në ndërrum se neve e kemi një urdhër prej Allahut kështu ose prej profetit alayhi salatu wassalam dhe duhet me bëu kështu edhe patjetër sepse nuk e di mashtyrën. E di mashtyrën shumë mirë, sepse dëmi i fjalës keqe është shumë i madh këtë jetë dhe ditën që do dalë përpara Allahut xhaleshanu. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam thotë që ose beso ditën që do dalësh për Allahut, si mund të flasësh keq duke ditë se çfarë dëmi edhe se sa e keq sa urrymash ai tek Allahu xhaleshanu. Si mund të flasësh keq një person i cili beson ditën që do të merret në llogari përpara Zotit. Fjala e mirë të ndihmon çpëtosh nga dënimi i Allahut xhalle xhelaluhu. Prandaj në hadith vërtet profeti alayhi salatu wasalam thotë çdo kush prej jush do të qëndroj një ditë përpara Allahut xhalle xhelaluhu i vetëm, nuk ka përkthyes midis tij dhe midis Zotit të tij. E do të vijë një moment që Zoti do t'i përmendë atij veprat e këqija dhe bëmat e këqija që ka bërë këtë jetë, edhe mëkatin edhe gjunahen e madh. E do të shohë se nuk ka shkëtu në llogari asë madhe dhe asë vogër. Do të kthej kokën nga djatha, nga majta. E do të shohë edhe shef vetëm se veprat e ti që janë të pakta dhe janë të cunguara. E do të shohë dënimin Allahut nga ana tjetër, i cili e pret edhe fillon që t'i dridhet zemra. Edhe fillon që t'i dridhet në komë, sepse provimi nuk po i del mirë. Edhe llogaria është shumë keq. Atëherë që ndodhë? Atëherë e thotë profeti alayhi salatu wassalam, për këtë ditë, juve të friksoju me Allahu xhaleshanu në qytë këtë jetë, qoftë duke dhuruar edhe gjysmën e huar me arabia. A nëse nuk ke mundësi të bësh sa të ka dhogën, atëherë thuaj një fjalë të mirë. Thuaj një fjalë të mirë, sepse fjala e mirë shpëton nga dënimi i Allahut, sepse fjala e mirë është sadaka, është diçka pra si puna sadaka si jep dikujt, nuk ke mundësi me dhënë sadaka i jep fjalën e mirë. E kjo vlerësohet shumë tek Allahu xhalle xhelaluhu. E kjo mund bëhet shkak që edhe ti të shpëtosh. Sot njerëzit nuk po flasin vetëm për muslimanët. Të tjerët që janë jashtë fesë të kanë kuptuar ndikimin e fjalës së mirë dhe fjalës së bukur. E me anë fjalës së mirë po bëjnë reklama edhe proklama pra për veprat të cilat janë shumë qija ose për gjërat të cilat janë të rrymë dhe të shëtuta. E moralin ose imoralin po e bëjnë imoralin po e bëjnë moralin. Ndërsa po e bëjnë vesin vlerë dhe virtyt. Ndërsa antivlerë po e kthejnë vlerë, vetëm duke ndryshuar termat edhe duke u sjellë mirë me njerëzit, sepse kanë kuptuar ndikimin e fjalës së mirë. Besimtari nuk e përdor fjalën e mirë që të keqja ta bëjë të mirë dhe të zeza ta bëjë të bardhë, absolutisht. Po ka mundësi që ta përdorim neve fjalën e mirë që të bukurën edhe të mirë ta përcjellim të bukur edhe të mirë siç është, siç e ka zbritur Allahu xhalla xhelaluhu, siç na urdhëron neve i madhi Zot pra. Ka mundësi që neve të flasim fjalën e mirë dhe të bukur me njëri tjetrin edhe me të gjithë njerëzit mbarë, sepse do të na shpërblej Allahu xhalla xhelaluhu. Fjala e mirë është jetë. Ajo jep shpresë dhe jep forcë tek çdo njeri, qoftë edhe ato që janë të smur, qoftë edhe ato që kanë plagë në shpirt. A keni parë ndonjëherë njeriu të mbyllet dynjaja dhe i mbyllet shtigjet, ka nevojë për një fjalë mirë, për një ngushëllim nga dikush që t'i japë një orientim, t'i japë një udhëzim të mirë, sepse fjala e mirë e ka ndëruar Allahu, edhe e ka ngritur Allahu, edhe e ka bekuar Allahu xhalla xhelaluhu atë. Edhe në veprën ose me ndikimin që ka ajo në zemrat edhe në shpirtrat e njerëzve. Vëllezër të nderuar, përpara në botën islame njerëzit i kanë kuptuar tekstet e fesë të mëdha shumë, edhe çfarë kanë bërë derisa edhe shteti ka pas paguajt njerëz tek ato që ishin smur, qoftë edhe që ishin në shtratin e vdekjes dhe nuk kishte shpresë për shpëtimin e tyre, i paguajtë njerëz të cilët shkoheshin edhe i rishin ke toka dhe jepshin shpresë, i flokë që i flisnin fjalën e mirë, i flisnin fjalën e bukur, edhe kishte shumë mundësi që të kishte rezultat me alecu smundjen ose me u bë prapë mirë prapë edhe një herë nga fillimi. Edhe sot kjo është e vërtetume. Është e vërtetume edhe shihni, lexoni dhe kontrolloni, sepse janë bërë eksperimente edhe nëpër spitale. Ka pas pacientë cilët kanë qenë smur me smundje të keqe, edhe një pjesë kanë qenë ndarë grupe, pra një pjesë janë trajtuar shumë ashpër dhe vrarë,
ndërsa ose ftofët, ndërsa pjesa tjetër janë trajtuar me fjalët, më të ëmbla dhe fjalët më të bukura dhe mënyrën më të mirë, edhe mënyrën më disiplinore dhe më edukative, edhe do të shohësh tek përfundime, është e vërtetuar se disa ose një pjesë prej këtij grupi të dytë kanë shpëtuar dhe kanë dalë faqebar, i ka dhënë shpresë edhe kanë tejkaluar provën e smundjes pra Melena Allahu xhelle xhelalu. Allahu i madhruar neve na tregon se fjala e mirë shkon shumë lart. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthal. A nuk e shikon se si Allahu xhalla xhelalu jep një shembull shumë të bukur dhe shumë të madh. Se si fjala e bukur dhe fjala e mirë është ajo pema e bukur dhe e mirë, e cila është shumë e fuqishme pra në bazamentin e saj rrënjët i ka theu në tokë edhe ka bazament fort, ndërsa degët e saj shkojnë në qiell dhe lart, e ajo i jep frytet në çdo moment. Në çdo moment i shef frytet e fjalës të mirë. Fjala e mirë i ka rrënjët theu në zemër, dhe degët e saj dalin nëpërmjet folurës, pra me frytet edhe me begatitë dhe me mjeshtritë e saj. E frytet e fjalës mirë çdo kush përfiton prej tyre. Por mos harrojmë se nëse fjala e mirë shkon lart edhe shkon larg, vëllezër të nderuar, dijeni se edhe fjala e keqe shkon më lart se ajo, edhe shkon më shumë edhe për tonë më thellë. Prandaj kanë thënë që fjala ose fjala e zymte dhe fjala e keqe me njëherë thumbon zemër edhe depërton zemër. E atë që e bën fjala nuk e bën as dika. Atë që e bën fjala nuk e bën as dika. Prandaj amanet këtë mirësi të madhe që e kemi prej Allahut xhella xhelaluhu. Porosisë ato të cilët janë të vjetër, porosisë ato të cilët janë të ri prej nesh, sepse neve prej të vjetërve presim që të kemi më shumë mundësi. Nëse i vjetrin citohet edhe nxjerr nga goja e tij fjalën e keqe, ç'a pritet më prej të rive, që nervët i kanë më të forta dhe janë në moshën e rinisë dhe kanë më shumë gjasa që mos kontrollojnë ndjenjat e tyre. Atëherë vlezër të nderuar, me kemi amanet përpara Allahut xhella xhelaluhu, kontrollojmë atë që flasim. Na dha Allahu xhella xhelaluhu një gjuhë, na dha neve dy nopulla me dhëmb dhe na dha dy guzë, që në qofë se do të flasim ose të flasim mirë, ose të heshtim në të kundër, pastaj hesabi dhe llogaria tek Allahu xhella xhelaluhu do të jenë shumë të rënda për gjithë secilin prej nesh. O Zot, na fal dhe na mëshiro. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. O Zoti ynë, ty të lutemi si Zoti i qejve dhe i tokës, nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje, për ne. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allahu ynë, ti je Zoti i qejve dhe i tokës, ti je dëgjuesi dhe shikuesi. Të lutemi na falë mëkatet tona, na falë të metat tona, na rikupero dhe na largo gabimet tona. O Zoti ynë, ty të lutemi, largo ndërmjet nesh dhe mëkatit ashtu siç largove lindja nga Perëndimi. O Zoti ynë, ty të lutemi, bëje Kur'anin famlar pranverë dhe gjelbri për gjoksat edhe për shpirtrat tan. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, ti je Zoti i qejve dhe i tokës, ke ndorë gjithçka. Na falë neve mirësitë e kësaj jete dhe tjetës tjetër. O Zot, mos ndalim prej kësaj gjumaje vetëm se me mëkatet falura. Ti je falësi, ti je mëshiruesi, ti je pranuesi i pendimit. O Zot i ynë, ty të lutemi, o Allah, na falë neve, fali prindit tanë, fali besimtarët edhe besimtarët. O Zot, tek ti e drejtojmë pendimin tonë. Ty të kërkojmë falje për gjithçka të keqe që neve kemi vepruar neer. O Allah, pranoje pendimin tonë, o Zot, nëse ti nuk na pranon, kush mund na pranoj përveç teje? Nëse ti nuk na pranon, jemi të humbur dhe jemi të shkatrur këtë jetë dhe në jetën tjetër që do të dalim përpara teje. O Zot, shpresa jonë nuk është tek vepra jonë mirë, qoftë ajo e madhe apo e vogël, po shpresa jonë është tek falja dhe mëshira jote. Prandaj ty të lutemi na mëshiro. O Zot ynë, ty të lutemi, jepi këmbëve tona stabilitet. Ditën që do të dalim neve për para teje në provimin e madh, o Zot, na forcon neve pulpat edhe këmbët tona. O Zot, lutemi ty neve, na forcon neve në momentin e esapit. O
Zotë të lutemi, gjuhët tona të flasin vetëm drejtë dhe të flasin vetëm bukur, na orienta për tek më e mirë atij orientuesi dhe udhëzuesi. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanhani al fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi s-salah. Zotë ju nderoj.